Policia e Shkodrës ka finalizuar operacionin e koduar Rotondo, duke goditur 3 raste të shpërndarjes së lëndëve narkotike në qytet. Si rezultat i këtij aksioni janë arrestuar 3 shtetas dhe janë sekuestruar doza kanabisi gati për shitje, si dhe një mjet prerës. Operacioni u zhvillua nga seksioni për hetimin e narkotikëve në bashkëpunim me forcën e posaçme Shqiponja dhe seksionin e mbështetjes operacionale të hetimit, pas administrimit të informacioneve të siguruara në rrugë operative për persona të përfshirë në veprimtari kriminale në fushën e narkotikëve. Në kuadër të operacionit u vu në pranga shtetasi KG 27 vjeç banues në fshatin Bregu i Lumit, FN 26 vjeç banues në fshatin Hotiri, si dhe JQ 25 vjeç banues në Shkodër. Sipas policisë, 27 vjeçari u kap në flagrant në rreth rrotullimin e fshatit Stom Golem, duke lëvizur me automjetin tip Land Rover, ku gjatë kontrollit ju gjet një sasi lënde narkotike kanabis. Gjithashtu në çantën e tij u konstatua dhe një mjet prerës thik. Ndërkohë 26 vjeçari u ndalua në sheshin Luiç Gurakuçi, ndërsa 25 vjeçari në sheshin Nën Tereza, ku gjatë kontrollit fizik ju gjetën dhe ju sekuestrua në cilësinë e provës materiale sasi kanabisi e ndarë në doza gati për shitje. Materialet procedurale janë referuar prokurorisë së Shkodrës për veprime të mëtejshme.